Drejtorisha e shkollës nxjerr bllok Berishën dhe bën paralajmërimin e fort. Vetëm dy ditë më parë, ish kryeministri Sali Berisha bëri një postim në Facebook ku publikonte denoncimin e një qytetari digital, sipas të cilit një sherr i madh kishte ndodhur mes drejtoresës së shkollës Eftali Koçi dhe një mësuese. Sipas denoncimit të Berishës, drejtoresha ishte zënë për flokush me mësuesen dhe kishte nxjerr zvarr jashtë shkollës. Në një intervistë të dhënë drejtoresha e shkollës zonja Mimoza Guleksi u shpreh se lajmi është i rrem dhe se ka kontaktuar dhe vetë me zotin Berisha duke i sqaruar ngjarjen. Gjithashtu drejtoresha e shkollës shprehet se do drejtohet institucioneve përkatëse për lajmin e rrem dhe për shkeljet e integritetit njerëzor që është shumë i rëndë. Kam 30 vite punë në profesion, më shumë që ka ai jetë. Kam patur komunikimin e drejtë për drejtë me zotin Sali dhe ju kam bërë sqarimin. Nuk ka ndodhur një ngjarje e tillë. Me lajmin jam informuar nga drejtoresha e ZVA ku është bërë një postim i rrem i një lajmi nga prindi që ka ndodhur një ngjarje rëndë midis meje si drejtuese shkollës dhe mësueseve pritës. Gjë e cila nuk ka ndodhur dhe ju i keni të gjitha mundësit për ta vërtetuar. Vetëm me zotin Sali kam bërë të mundur informacionin që të bënte për gënjeshtrimin e lajmit. Pres postimin nga ana e tij të gjithë detajeve se pse është shkruar një lajm i rrem. Vetë zoti Sali duhet ta kuptojë që jemi në funksionim të edukimit të fëmijëve dhe është e pakonceptueshme të arrihet në këtë pikë. Unë pres përgjigje nga Berisha. Në mos do t'i drejtohemi institucioneve të tjera për lajmin e rrem dhe për shkeljet e integritetit njerëzor që është shumë i rëndë, u shpreh Guleksi.